lirua njëri tjetrin pas daljes nga shtëpia, Trixas lë sërish Donaldin vetëm në festën e Big Brother. Nata e djeshme ka që një natë mbushur plot emocione dhe sigurisht... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E mbushur, plot të dashuri nga të gjithë ishbanorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania. Ajo që ka marrë më shumë vëmendje në këtë fest ka qenë pjesëmarrja e Donaldit dhe Romeos. Aktori është veshur si Spider-Man dhe syt kanë qenë vetëm tek ai, por mungonte Trixa e cila nuk u pa askund afër aktorit. Por në fest ajo ka ndënjur shumë larg. Ditën e sotme u përhapën lajme se dyshja kanë injoruar njëri tjetrin pas daljes së Donaldit nga shtëpia dhe nuk u panë më bashk. Madje, me një kërkim të thjesht shohim se mungojnë edhe like-et ndaj njëri tjetrit në rrjetet sociale. Një gest i vogël por tregues i rëndësishëm në ditët e sotme. Pra nëse njëri nga të dy poston një foto apo video, tjetri nuk nguron t'i bëj asnjë like.